Kryeministri Edi Rama prezantoi programin Shqipëria 2030 në garën elektorale për mandatin e 4, ku i gjithë mesazhi ishte integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Rama u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve se duhet të japin kontributin e tyre me 11 maj që të fitojnë një mandat të fortë dhe të çojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ne mund të sigurojmë çdo shqiptari e shqiptare pasaportën europiane të Shqipërisë 2030. Mesazhi ynë është i qartë. Për t'ju dhënë pasaportën e BE-s, na duhet jo thjesht një mandat i 4, po na duhet një mandat i fortë, më i fortë se të 3 mandatet e deri sotme. Prandaj, kush e do pasaportën e BE-s, patjetër duhet t'japi kontribut që Shqipëria të hyjë në BE dhe kontributi për Shqipërinë në BE është investimi i votës aty në qendër të fletës votimit, ku është numri 5 dhe ku shkruan Partia Socialiste dhe Edi Rama. Kryeministri Edi Rama thotë se ai dhe Partia Socialiste janë vetmja forcë politike që mund të garantojnë vjeshmërinë e reformës në drejtësi. Rama shigjitoi edhe Berishën, por tha se bufi i Kënetës kërkon votën më 11 maj dhe që më 12 maj të shkrisë pakun. Shqiptarët po shohin përpjekjen e parë në histori për të vendosur barazinë para ligjit. Kur më parë, qysh nga viti 1912, kur ne u bëm shtet i pavarur nga perandoria, kur krijuam qeverinë e parë, ne nuk kemi pasur në asnjë rast një individ të lidhur me pushtetin politik që të jetë hetuar dhe gjykuar nga një trup e pavarur. Deri kur, pas reformës në drejtësi, me krijimin e institucioneve të reja, kjo ka filluar të ndodhë. Dhe ka filluar të ndodhë për arsyen e vetme